Interesi i të rinjve për arsimin e mesëm profesional po vjen në rritje. Të shumë të janë nxënësit që po regjistrohen në shkollën Kolin Gjoka në Lezhë. Të rinjt e shohin arsimin profesional si një zgjedhje, pasi të ofron punësim të shpejtë. Zgjodha degën e teknologjisë ushqimore sepse mendoj se mund të më punësoj në kohën time më vona. Mendoj që kam zgjedhur shkollën e duhur. Ku jam një ish nxënës së shkollës Kosova Lezhë, kam zgjedhur shkollën Kolin Gjoka për arsyet e punësimit të shpejtë që mund merret. Arsimi personal është një nga arsimet më të arsyeshme për momentin, pasi nuk ke nevojë të ndisni një shkollë të lartë ose në diçka për të arritur një punësim. Kërkesat më të shumta janë për degët hoteleri turizëm dhe teknologji informacioni, ndërsa nxënësit që ndjekin këtë shkollë janë nga i gjithë rajoni verior. Me të frekuentuarat kanë qenë si edhe vitet e tjera, hoteleri, turizmi dhe teknologjia e informacionit dhe komunikimit, por nuk kanë mbetur mbrapa asë teknologjia ushqimore, shërbimi social shëndetësor edhe ekonomi biznesi. Nxënësit që regjistrojnë në shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka kanë një shtrirje geografike shumë të gjerë, duke filluar që nga Mamursi e deri në Fushar, Spuk, Mirdit, Lur, Shkodër, Laç e tjerë. Regjistrimet në shkollën profesionale Kolin Gjoka në Lezhë janë të hapura deri në datën 30 shtator.